Që nuk je mërzitur për UN-ën që i thonë se do të ndash nga Ti ke thënë mua anti-shqiptar. Anti-shqiptar, se ku jam unë anti-shqiptar, unë s'e di vlla. Unë s'e di. Po Juela, ku t'ra mikrofoni ty Juela, ku t'ra mikrofoni? Hajde, hajde, hajde prej veshit, hajde, hajde prej veshit. Hajde prej veshit, hajde. Hajde se do na pres. Që iku magjia. Ti je gangster apo? Je gangster. Shife kjo, iku kjo. Respekt! Deli kursa. Oh! Pu, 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 pu. Imagjino ça niveli je. Shife, shife, asnjëri mashkull s'është xhentil këtu. Amo Juela sa taka kemi prishë dhe këtu. Oh! Edhe Armela ka ik nga shtëpia direkt kur i ka ndodhur. Mirë këto drasat që kanë të pastra, i paska la shiu. Ne di ja. Ne di ja. Ha moj Briken, moj Briken. Je njeri shumë i mirë. Atë fustanin e kisha shumë të bukur. Je njeri super. Po dukesh shumë bukur sot. Që të tha ky si perde, ishte shumë i bukur. Nuk e di sot, mirë live, po dukesh shumë, shumë, shumë bukur. Nuk e di pse. Po, Zoti është i madh, ça të bëj unë? Live po dukesh, nuk e di domethënë. E shikon si miri si të pëlqen Brikena? Shumë bukur. Briken, je një super njeri. Shife, Ja dhe Rogerti aty. Nuk ka super. Nuk ka njeri më të mirë. Ti duhet të kesh vend finale se s'ban. Se s'ban para një atij mostret.